Janë dikon rreth 300 copa. Rreth 300, a? Sa copa i shite? Dikon rreth 35-36. Për shenjën Allah. Po me punu në aeroport edhe më marrë me këto. Po ja, se kam problem, se është edhe ky djali që punon këto. Po tash mbaret, më rrinë 200, 300, qysh mas. 200-300 vetë i shet, a? A ju zunit pa përgatit juve kjo bora jo? Jo, na i na përgatit verës. Sot e këna bo njetë me prej një dash, Me rahatu, a? Me rahatu Share, me këtë dash, borë. po më pritin, a? 150, 170, Që aty pari ka 80, shku që aty copa, konsillet. Kjo është e lindë e vetë, kështu? Këshërë qenin e sharrit, dy dit. Ka, sa i mirë. Por boll edhe me ukën. Ai nuk e lëshon ukën te kupia. E praptoj, a? Shumë kam dhëmë. Ja, mashallah. Hajde makni. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Vërshefc, edhe na ka zonë bora te Hajrizi. Hajriz qysh je? Mirë, Me shnet? po kalujna. A ju zunit pa përgatit juve kjo bora jo? Jo, na i na përgatit verës. Verës jeni bo gati, a? Po, na bomi gati verës, për me fillu bora, ta man qysh duhet me fillu. Tani bot, a? Normal. Hajde hec, me sot pas kanë me të lëshu, a? Ja, Dej kur i ke lëshu? Deri dikon ka 20 dhjetori. Dej me 20 dhjetori lëshova, a? Moti mirë o konë, Po. s'ka dimër. Sha e ke qitë këtë farë tepsie këtu? Tepsien e këna qitë, sot e këna bo njetë me prej një dash. Me rahatu, a? Me rahatu Share, me këtë dash, borë. po më pritin, o, vlla. Po, do të mi prit musafet, musafet gjithmonë do të mi prit mirë. Për vetja, për najkona. Jo, për veti, për Për veti. vet, për dimër, a? Edhe për nej kanë qështu sigur jo nej musafir që Kush vjen nej bjen, cup. a? Hajde, bismillah. Qëtu i pimon delet, a? Po. Sa copa i ki afërsisht? Janë dikon rreth 300 cupa. Rreth 300, a? I ki një lloj, dy tri lloje? Janë dy lloje, po lloje ma shumë që është delmja rude. Delja rude. Po. Ka i kem? Qitë pjesën qitu, Hajde himi shohim. janë këtu tash që kanë mushtu dhe që janë të ushtu. Që kanë mushtu edhe që kanë mushtu, Po. a? Hajde. Opa. Bismillah. Qëra. Qëto janë kejt për mushtu, a? Qitu janë dikon rreth 30 copa që kanë mushtu. Që kja pjesa që kënena janë shtu në mrena 5-6 dite që janë shtu të gjitha. Sa kingja të kanë bo? Po që tash janë dikon një rreth 30 copa, janë edhe në atë pjesën poshtë do më të mëdhaj, edhe një pjesë e kena shit shka janë konë shtatorit. I heke, a? Po. Sa copa i shite? Dikon rreth 35-36. Kingja të vogël, a? Kingja po, janë konë deri 25 kg. 35 i heke. 25, 30, që ato Sa, dikon po, sa shkoj ke? Kingji? Po shkon kingji 6 euro shkon me kilogram. Me kilogram, a? Që ta kanë 25, Po. 100, 150. A, 100, 150. 150, 170. Që aty pari ka 80, që shku ato dikon copa, sillet. Perfekt. Dimrin e pas kënë zero, a? Dimnin do të me nxjerr dimnin e verën do të me punu. S'ka thuj. Që kjo dhija? Kjo dhija është qëto, ka Kjo- ka pak tomël, e ka pas një javë verës. Këta për Edhe- qef, a? Po, janë një 5 a 6, Qere janë ke është tollën vogli, tjetër. Op! Që kjo sa i ka bo? Kjo dy ditë i ka. Dy dit. Po. Qere. Që aja atje dje, Cëllu i djetë? që aja ato. Qere kjo i djetë, qere. Këto e kena një në mëngjes, në këtë I sodit, a? pjesën kënena këtu ku është kjo pjesa me gjoma kena shti ma nxehtë. Ma nxet, me nxe, a? Po, deri sa nuk merr deri minus 10 nuk është problem. Edhe kjo pjesa kënena i kena që done, një atje, një ko. I dojnë ashtu teti i bojnë 24 orë që me ditë cili është kingji A, vet. që ta e keni Po. do, a? Që këtu është edhe këtu është një adone. Okej. Edhe kjo i sodit, a? I par djeta, dy Par ditë. djetë. Perfekt. Sa kingja i ki të vogël që tash? Që tash janë dikun 25-6 supa, mrena 10 dite që janë shtu. Që kjo pjesa tjetër kënina Do që mi janë. majta, do mi heka. Po na daj mojna, daj hekum. na. Biznes është kjo. Qysh të bëhet, a? Po. Sht. Që këto janë tjertë kingja. Që to të larmet? Këto, kjo është një delme se di e keni po në intervista tjera, ka me shenjën Allah. Që kjo, a? Po, Hajde të shenan shohim. kështu. Kjo është e lindë e vetë kështu. Qështu vetë ka lindë që Po. qeja? Perfekt, alhamdulillah. A ke vetë naj hoxha dikona? Vllon e kam hoxhën e. Po, shka tha vllai? Është shenjë, të man, qysh lexohet kështu, nuk e plotëson 100%, po 80%, 90% i ngjon. Emrit Allah arabisht. A ka kjo naj farë domethonja, ka thonë vllavi apo... Ja, që ka veç ndodh- domethonje, po ka lind që ashtu. Veç ka lind që ashtu. Perfekt. Hajde shkojmë shumë i pjesën tjetër. Jo, këshëri e dyrt vetë pu qelë. Automatik i kena. Automatik dyrt, a? Ja, pas ke bo teknikën. Hajde, op. Edhe këtu. Nxehtë ku ka, nuk ku Po. ka ftoft. Deri Që minus 15. Që ky ku ka rrit hala po thitha? Oh, jo, këta, Shek, këta shek, thithin shek. deri sot bëhen të mëdhaj, na si dojna hiq. Qëre, qëre, qëre. Këto që kjo e zeza, kjo qetër, a? Kjo dhi, Kjo dhi, po, edhe kjo kjo është dhi, a? sama e spanjolle. Spanjolle. Po, Ka e prune këto pi Spanjës? A ka këtë së dush? me aeroplan. Vinë që shtoj, bojnë transporte. Vinë ka për mujnë, a? Se këte janë kingjat që janë pak më të mëdhaj. Ata tjerë, ata tjerë i kena shit, ata janë konën, Alo ma të mëdhaj, a? alo më të mëdhaj, ata janë konën 7 orë ku Oh, kanë oh, lind, oh, oh, oh. deri tash, pa e kam rri pjesën Që sa ky sa i duhet. mirë ku ka i larëm. Op, desh, a ki heq? Desh që to janë tri copa, janë shyta, Shyta. po që to kena me presët, Që ky, a? dashën e madh kena me Që presët. ky, a? Po, edhe kjo është shët. Sa mi bo ky i madhi? Qysh po mendon çmimin a? Po. Po normal 600-700 euro i ban që të 600-700 i bon, a Po, qëto po e kjo pas... është kjo është racë taman racë e pastër, kështu racë që duhet me rujt, po ky i ka bon 2 vjet e gjysmë na dhe ma shumë s'ka nevojë, tash janë ata që zavendësojnë. Që ky edhe një orë jetë si ka, po më doket. Se besoj më A? shumë që ka. I ka ardhë dakiki, po më doket, a? Që sa po miresh me këtë punë, Hajres? Dikon prej 2019-s jam rregullisht u mund. Ma herët nuk je marrë. A na kena pas lop e, dele kapak e dhije, po. E lopa ki mo, Jo, lop ju. i ke hek, a vendose veç me dele, a? Pulat janë këto edhe pula më shumë. Pulat për veti, a për, jo, edhe edhe për me shit. edhe për tregti kështu i lypin. Perfekt. Edhe Ti- ja, ja pjesa nalt janë edhe 100 cupa janë aty nalt pula. Ku, edhe 100 pula. Po. Që janë ne në këto flank, ne në pjesë pjesë kështu flank. Sa apo. afërsisht pula i ki? Janë diku 150 cupa. 150-60. A po bojmë bohiq? Tash jo, se ftoft. Po, kështu je, në sezon Në tyne? zonë si të kalon shkurti tash anena 40 50 i bojnë ditë. 60 në A pja vlen me vo? Pa na krejt ka pak i punojnë ashtu, pak bo, pak pula, pak dele, pak. Edhe këtu janë tre desh me brina. Që kjo ku ka i mirë, a? Kjo është shumë i mirë. Kjo është Cillin i e ki... veçantë. Cill, i veçantë, a? Cillin e ki të parin e tufës këtë? Aja është e manal që është, që ai nas atje që duket. A, me, me që ato brinat me drella, a? Çipe. Që zhvendose hajrezmi i kësaj pune me dele? Kum pas blin 100 copa që ato pak para se me orë pandemia. Edhe ma herët i mojsha ka 10-15 që për qef na jo me pjek për veti, na jo kështu. Edhe të na i mo, i pata blin 100, të na i mo pej që atje kum vazhdu. Qëta të sharrit, a? Po, po. Mere be një, mere një. Ta shomi qenin e sharrit vogël. Kur i ka lind? Dita e dytë ose. Dita e dytë, këshëre qenin e sharrit. Dy dit. Ka, ka, sa i mirë. Që ka që i vogël, a? Po, Sa i ka lind? gjashtë. Që është edhe qeni madh nena. Qa ti janë, a? I pas ka nga, ma të zi, këta a zbardhon rrugës, a? Tu rri, tu qel. Tu që, a ke që shto lindin, a? Qështu? Po na jo del më i qelu, na jo del qështu, po Sa tha i ka lind? gjashtë. Gjasht. A, a, a kam problem këtë ftofta? Ja, se kam problem, është vani nxehtë. Veç me rëndësi mos mu log. Nona e nxehtë, Që se atë e dush. përballojnë, këtu shumë qeni përballon deri minus 50. Dhe minus 50. Qeni edhe pula janë kafshë më të forta që qëndrojnë ftohtë. Qa ti këta, a? Urna? Qa ti? Po, po, çka. Sa i ka boj? Ai ka 30 e gjysë. I egër? Jo, është shumë i qetë kështu me njerëz, edhe me kafshë veç për uk është. Për uk, a? Po. A, a u përball ndonjëherë me A ukin? përball edhe me ukin. ai. Ai nuk e lëshon ukin te kupia. E praptoj, a? Praptoj, e prapton, a, ka ban rezistencë sa na mo me rëndësi është që nuk ka mundësi me kalu uki te delet. Qëto e ki, a? Qëto dhe janë ata bubat të Ata të vogël, vogël. edhe kjo meçka është këtu. Tash te pulat, a? Po. Tu i kjena një dy gusa, ka Gusa, qura, ka qura. pula, ka knojsi. Sa qura i ki? Janë diku një 5-6 cupa. A po bojnë vojq? Ja, tash ju. Dej ka shkurti që ata në shkurt fillojnë pulat e qurat e krejt. Ja, i rez, perfekt vëlloj. E me pula dhe me këto frikë e keni, sa? Ja, pula këna mojë gjithë. na. Gjithë. A pja vlen mu marrë me këtë punë Hajrez? Pa ja vlen çka të punojsh. Deri në 2019 me shka e marrë. Ti punon edhe në aeroport Hajrez, a? Po. Që sa vjet po punon në aeroport? Që 16 vjet, 17 Që go. 17, Po. aeroportin gatë këtu. Po, një 10 km. A dhe ki problem edhe me punu në aeroport edhe mu marrë me këto? Po ja, se kam problem, se është edhe ky djali që punon këtu, edhe punojna bashkë edhe atje. S'është problem. Ja dole. Apo a i runi delet, a i lëshoni? Jo, verës i qojmë atje në në push, e kena atë pjesën që është rrethune me telat rrymës, Okej. veç deri sa i qojnë atje dhe deri sa i bina, ma shumë si rujna dhe kur kena nevojë me shku në herë mi po. Atje veç i lëshoni, a? Atje i lëshojnë, janë kulluesat me rrethoje elektrike, i kemi edhe kamerën atje pe këtujt me telefon i kontrollojna. Ku është? Është ajo pjesa Blinojës atje nalt, afër Blinojës. Afër Blinojës. Po i ka pe këtujt diku 1 kilometër. O, ngatë ko ka. Po e ka lumin ato, kanë ujin e pasht, ka kullos ball, Perfekt. është vendi shumë Ja, i ti i mirë. paskeron fi. Vend turistik është, vend turistik. I paskeron fi, e ti veç i lëshon edhe... Te sa i qojna, te sa i bina, ta naj enëm pak anena, pak një. Traktor? Apo të ngon? Traktori është i mirë, traktori është tafe, Çfarë o kjo tafe? S'po është s'na po tafe kështu? 42, është prodhim i Kroacisë, janë shumë të mirë, dhezin lehtë, Hajde. edhe me konë ftoft, edhe me konë nxehtë. Që sa e ki këto? Ka kam që 6 vjet. Që 6 vjetë. Sa mi bo ky? Banja 8000, 9000. 8000 që kjo, a? Si Ferguson po doket kështu veç? Është i njëjti, është kështu në pomje, po është 42 kual fuqi ka ky. Apo të ngon? Mirë shumë. Ta dhezin shpejt, s'është problem, ma me kon minus 15, minus 20 ta dhezin. Dej minus 20, sa problema? Ja, s'kam problem hiq. Perfekt. Feta shetu? Feta. Feta, feta, 100 herë. Hajret shetu bon tash këtu. Tash i mushëm kolicat me silazh, edhe ja vqesëm në atë pjesën e grazhdave atje, edhe ta i lëshojnë delet pishtallës, Me hongra. edhe hon silazhin, ta i masanin e mshilën. Ta provojmë borën pak edhe këto, a? Po, po. Do të me provu pak. Është, Me di që është mirë e kanë mrena. Natyrën do të me shiju natyrën. Do të me di që mirë e kanë mrena. E vërtet. Të se din tani. Këto është silazha, kur ka misër pak, që është kallamuqi më i dobët, i qet edhe gron. Okej. Që afshe kjo pjesa këto që shko ku këtë grunit. Këtu dikon janë bo 5 hektar silazh. Ja kena qit dikon. 5 hektar i ke, i Po. ke mjella. Jo, i blej, unë kështu i blej në kom. Edhe i baj silazh. Si mjelli kur. Ma Këto- let. Këto ke si mjelli, veç i blej të gatshme. Okej. Edhe tanaj e marr ja fqes gruni, që qysh duket gruni këtu? Po. Kur ka misë që është ma pak, që është ma i dobët, ja qes dikon që këtu i ka një 70 thos gron. Ka e kena Qëto, bo a? silazhin po. Po. Që me dol ma kvalitet, edhe të veç edhe ka pak ja fqesëm për mirë. Kjo është Hashimi, a? Po, kjo Po. është Hashim Ziu, është këshi i juni. Po. Këtu i kena shtëpia të ofër. Unë kur dal të në gjysë ditës mi rregullu delet, që ju qesëm silazh, Hashimi zakonisht vjen, Po. edhe rrin me neve, Edhe edhe i nimoj. A i nimon eq? Po. Kjo Sa herë të kuna me tonë, i shekut punon, ja se unë e nimoj ti këshit. Këshirë, këshia e mirë, a? Po, E kjo apo të nimon ty? po, Shka po të nimon kjo ty? po gjithçka. Për Çka gjithçka. të kam nevojë, kjo më nimon. Perfekt. Joker, joker, njëri me Joker, tjetrin. joker, a pa joker s'bone. S'ka. Këj, për këshin e mirë edhe na dynjakën më na vet. Po, Me këshin që ke qu. po e normal. Ti mirë i pas keni mu, E prap, ko dal, edhe ko të shë, përse, ko të shë të punu, e sa në onin e mbaj. Është mirë relax e ko këto ma shumë, relax, me dol me neve ka pak më. Me qetësu po. trunin, a? Po. Laj, këtu e qetëson trunin, ashtë. Shumë kam dhamë. Ja, mashallah. Hajde makni. Tash, hajde, hajde, hajde këni, hajde këni. Tash to i bim Qype, mos u tut, hiq. Tash to i bim bukës, a? Po. Hajriz, a po mirresh ti me tomël a me mish? Ja, unë veç me mish. Veç me mish, a? Me tomël nuk mirrna kurrë. Veç me mish, Veç me mish, me kingja, zakonisht to një 60% shtohen dy herë. Shtohen dy herë. Po, ka prej këtyne delev tash, që janë shtu në shtator, tash ma herët i kena shitën kingjat, Edhe prej këtyne, tash të kur të vjen maji, shtohen apet. Deri në sa në vit pi shet? Po tash mbaret, mrrin 200, 300, qysh mas. 200-300 vet i shet, a? Perfekt. Me qeverinë çka i keni punë, apo keni naj ndihmë? Qeveria na i ndihmon subvencionet, i morëm 30 euro për krerë deles. 30 euro? Po, me grante s'kena apliku asnjëherë, po me grante janë pak do kritere Jo të përshtatshme për neve, po se këto zakonisht kur është në pyetje në makineri, kërkojnë me pasën tokë. Në emën tonin ose me qira, toka në emën tonin ka pak, ose janë ma shumë që janë në emën babgjyshave të parëve tonë edhe janë hala të papërkthyne, edhe është pjesa tjetër që do të me pas tokë për me, me fitu grant. Makineri bujqësore me pas, apet do të me pasën tokë që është në emën tonën, për grante për shembull me, me bo, do të me shku larg fshatit, larg fshatit ato kushtojnë veç punëtori sa kushton për shembull veç natën mi rujt, do të rrethoj, do të investim shumë i madh edhe kështu që i mojna në borë. T'i grojna vetë, a? Po. Hajde faleminderit shumë. Inshallah, kur të vim tjetër herë, 600 një mbo. Me emër të Allahit. Ka pranvera. Qysh ka thonë Zoti, qysh ka thonë Zoti. Faleminderit shumë. S'ka përse respekt.